Tërmeti i 26 nëntorit dhe praktisja shtetërore vazhdojnë të prodhojnë pasiguri tek banorët që u prekën prej tij. Banorja e Lezhës, Albina Vuka, thot se ka 10 muaj që bashkë me 3 fëmijë dhe burrin e sëmurë me karrocë, jetoj në çadër dhe kontenier. Ish nën kryetaria e bashkisë së Lezhës, Alfrida Marku, është njohur nga afër me shqetësimin e kësaj familjeje, e të cilës, edhe pse shtëpia i është cilësuar DS4, ende nuk po shohin asnjë ndihmë nga ana e shtetit. Un jam Albina Vuka, nona 3 fëmijëve, bashkëshorti Simon ka 5 vite, është i paralizuar karrocë, 10 muaj ka, dhe me thënë që ne flem jashtë. Shpinë e kënë qitë dësë 4, e pa banushme. Që duhet të rindërtohet? Që do të rindërtohet, do të bëjmë. Ato thonë do të bëjmë, do të bëjmë, po unë shumë të po gjanë, sa të po gjanë. Prej tërmetit, në kontinjer, në qadër. Kina kalu, tëre ka 2 muaj kom në qadër, në qadër nuk mujta me një masa, është e pa përbalush me qadër, se në zetë e frimarja, i kom qitë fëmit, i kom fot në shpejt shemme. Dhe duke rëziku jetën? Edhe duke rëziku jetën e fëmive, dhe me thë nuk për... Se shpia është e pa banushme. Shpia është e pa banushme. Dhe akum as ka është një veprim për me njës në do t'i... Shufim gjë, 3 minut nuk shufim gjë. Pash i liber aty të... Po, libri... Këtë mësojnë të shpia e dëmtume. Po, në shpi dëmtume, hi e mësën vajzja. Ku të të mësojë? Në konti njerë, i smoni do qëtësi. Tu nuk rejhit prej dzetit, dzahet frema. Ku ka gjithë qëtësin, në shpit pabanushme. As një sen nuk kërkej qëtër. Vëtë në kërkej me mboj grim shpit fos 3 fmit mrena e burrit e smon mrena. Unë së kërkej gjithë prej shtetit qëtër.